nuk është fanatik ndaj askujt prej njerëzve, prej xhamive, prej xhamateve, prej koncepteve, po është fanatik ndaj Kur'anit, Sunetit dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wallahu na jam xhamat i filan hoxhës. Edhe shka të thot vetëm ai hoxha, unë ngoj ti si ngoj. Kjo është gabim. Si ndodh me këtë xhamatin? Xhamati i filan hoxhës, fanatik për hoxhën e vet, e lavdron qiellin e çon. E mese me laqe, e bën. E hoxha i tjetër, ja, e i kërkushis është, a i zdiku një send, a i smerë veshtë. Gjemati filan gjamis, gjemati ma i mirë, gjenetli. Gjemati gjamisit të tjabë, atë janë, që janë mashtu, që atë janë, s'ka, kështu. Unë jam me dhebi hanefi, me dhebi ma i mirë, ti shafiti zvan, o sekundër ta. Unë jam me dhebi hanbeli, me dhebi ma i mirë, ti hanefiti zvan. Kretë këj fanatizm është kundështim me konceptin e shëndosh të ehli sunetit. Nëse dojtë me qenë të iftari i vërtet i ehli sunetit, atë ti duesh me qenë fanatik veç për fjarën e Zotit, Kur'anin fisik dhe fjarën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të rësin e regullave dhe qëndrimeve të brezave të artë e islamit. Ama një hoqë, shekullin e pesmejt, një Bekir Halim, folë një shka, së është fjallë e ti e shenjë. Fjallë e ti është diskutabile. Nëse e mështetin argumentet vetare, Kur'an dhe sunet, fjallë e ti ka vend. Po është kundështim me Kur'an sunet, aj edhe fjallë e ti, ku një farpeshës kanë. Kështë është qëndërimi i sahabë. Edhe kur folë gjemati i Bekir Halimit me gjematin e filan dhe vizdek hoxës, edhe i thotë, valla ka thonë, hoxha Bekir Halimi kështu, ajetet dhe hadith, e ti jetë fanatik fjallë në hoqës, ti si e gjemati i Bekir Halimit, ose se ke këptu Bekir Halimit, se kjo është gabim. Se nuk kundështohet ajeti dhe adiri me fjallë Bekir Halimit. Pe gabim e matë moja që mund është me mundjetin tonë është kjo, kur ti ajeti dhe adiri ki me refuzu me fjallë Bekir Halimit. Se fjallë Bekir Halimit së mundë me kushtu fjallën e Hasan Hisenit, e për jo Kurani dhe Sunetit. Se debati nuk bëhet me fjallë, debati bëhet me argumente. E fjalla vetë ti nuk është argument. Fjala është qarim i argumentit, mund me qenë. Rumblaksim i argumentit, mund me qenë. Definicion i nxjerrim për argumentit, mund me qenë. Ama veç fjala e ti, me qenë kundështim me argumentin, kjo është papjekuri, kjo është marri, kjo është domethënë çmenduri. Këtë e bën njëri që është dividus, që se kuptuan fejnë heq. Andaj ne duhet këtë mësojmi, kur flasim me zvete, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe në çështje delikate, do të hoxhallart, filoni dhe filoni në kanë cu kështu, edhe nuk ka që di. Për ma shumë debate, duhet me shku me atë hoxhë me bisedu, për shemë. Ama duhet me qenë shumë dhemend shumë, edhe shumë sinqerë. Normalisht, faji është i barabartë, si hoxhallart dhe i gjematin këtë rrasë. Edhe hoxha s'ka drejt me bo tërbije gjematin, u bo fanatik. Nuk ka drejt. Edhe pegabime matë moja pedagogike që i bëjnë disa hoxhallar është kjo. Kur gjematin e vetë e bëjnë fanatik ndaj vetës e ti. Dhe e ushqen, dhe e kultivon respektin dhe nivel të kultit ndaj hoxhës. Që vjenë hoxha në pozicin kur se më konë një pakabushëm, zotin arrujtë. Gjë hoqë që kështu i e bënd të rbi gjëmatën e vetë, të di shajnë veç mo e ka shti lungave atë gjëmatë. Edhe aj ka me dhonë logaritë të Allahu dhe gjërë për këtë edukim të gabumë. Po, ka njerë hoqëa mundohet me qenë i paanshëm, i matun, i vëmendshëm, mës me leju me pas dozë të fanatizmit në edukimin e gjëmatëve. Mirë po, gjëmatë i si gjëmatë, për shkak këtë ignorancës dhe për shkak këtë mungesës e kulturës së gjon dhe për shkak këtë mos leximit dhe për shkak këtë dashurisë së verbër që ka për hoxhën e vet, bëhet fanatik për të. Edhe e tepron. Atë përgjegjësia është atë xhamati. Mirë po hoxha gjëja që vërejnë xhamatin e vet fanatizëm, duhet me intervenu. Dhe nuk ka të drejtë me hesht. Gjithë neve, mua dhe juve, me në ladhru dikush në vjen mirë. Ama nëse sabat drejk akşam na lavdron, edhe ti nuk edhe ti shuh nuk fol, atë s'është diçka në terezi. S'mund të
me u dakordue që gjemati sabat drejk aksha me të lavdru ty, thu t'i qeti me lagje e për qëllë i kizbit në tokë. Edhe ti me nejtër mësë me intervenu, jo, se ti atëre dakordosh me vepimin ati gjematit ignorant që është në bëndaj teje, atër sa ka përgjësia i ti kje dhe ma shumë, po ti duesh me intervenu më njëherë. Edhe me nalë gjematit në katalë. Nëse ki me lavdru dikan, lavdruje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nëse ki ti me lavdru dikan, lavdruje Ebu Bekrin, Omerin, Othmanin. Nëse ki me lavdru dikan, lavdruje Imam Ebu Hanifin, Imam Shafiun, Malikun, Ahmedin. E ulemat me rënë. E mas qindra mi ulemave, si t'je se vakt edhe mundësi, atëherë lavdru me dhe me. Ama qka është, marë është ka pëndot. Lavdru në haqëllarë të bashkohorë, thuhu t'i që umetin islam s'ka pasë ulemat para t'inve. Zotin Arrujt, hasha o kella. Kjo shtupi maj madhë që ndodhë me një fanatizm të disa që matlive tonë dhe haqëllarëve të të. Sjemi na asko është për mu lavdru. Allah në e falë të mangësit e inshallah shkem të Zoti, e nga kaplu me rahmetin e vetë. Se amaneti i fesë është i ronë, përgjësia me nërgu fesë si lutë është i ronë. Një Allah e di kush sa ka arritë sukses me rrujtë sinqeritetin e vetë, edhe me qunë bënë këtë amanet si duhet. Se nuk është amanet vështë një dersë me majtë. Se muna me majtë nga dersë, ka dhe dersë në ditë me majtë. Po feja si të rësi është amanet i madhë, me ndërtu e institucione, që kanë me manifestu fejnë dhe kanë me juletu jetaj muslimanë në mërës ati në institucionëve, kjo është amanet i madhë i fesë. Se një ligjërat e manë se cili. E në Allah kur gjithë kemi qitë ndritë, edhe kemi njësë me lavdu një qitërin. Për nesër, me bëtë një qka pak ma shumë, kina me shpallë evlija, kina me shpallë për nga mërë zotin arrujtë. Andaj është qasë, jo e sakë, jo shumë, nuk thamë mos më gëzu që kemi o gjëllarë. Nuk thamë mos më i dashë o gjëllarë, jo, zotin arrujtë, mos të keshkuptohemi. Elhamdullat që janë, kemi nevojë shumë, edhe bëjmë punë, elhamdullillah. Mirë po qasë e jonë, nuk onë shumë e vëmëshme, shumë e kujdeshme. Mos me qenë kur, fanatizmi onë dhe tyre në logarit të fesë, edhe në damë të fesë, edhe në damë të argumentit, edhe në damë të gjithë që shëndosh. Se ti ku të bosh aq i dhanë fanatik pas hoqës, ka me ndodhë si ku që ka ndodhë në bosën me një shekë të alikati, ka shi gjematin e vetë me hangër që mirë me mjallë të bashkë. Po qështu gjendje të fanatizmi, gjendje të asilë fanatizmi. Andaj, du të me qenë vetëm për Allahun dhe fejnë e ti të lëftë, për argumentet vetarë të lëftë, dhe i shvizim o gjallartë me në shëru fejnë. Dhe normalisht, kur nasë lezojmë shumë, atër e qëkatë të hoxha për mu është, e mjaftu është, ma ama unë nuk hinë debat me tjetërin, se aje ko gabim unë kam të amunë, Allah e kam këtë hoxhë, edhe ndjekin këtë hoxhë. Ka që di, ka që punoj. Ma shumë zdi. Edhe gabimi ma i madhë që ndodhë, i gjemati tonë është më kjo, kur ti hiq pa lezu, hiq pa mësu, do në me bo debat me këtë dy njënë. Për së mundë është. Kusht do me bo debat, le të lezoje, le të mësoje, le të shfletoje, le të analizoje, le të konsultohet. Unë e shofë në përjetës sociale, dy liva si ka lezu, gjemati jonë, shokë i jonë, e njofim, e dim. I anisë që ku di e për gjevap, e për gjigje, e për replika, për si e për vlati për në shkujtë. Se për kësëpari, do më thonë, dhe shkrimin e ki katastrofë. E më stasim, do më thonë, se do është një dhëtë të nërë të lezu fjali për me të kuptu mesajin, që ka për të më thonë ti me atë fjali. Zdi me shku një fjali, zdi me shkujtë. Pse ki nevoj ti me dalë me shkujtë? Nëse dojnë me shkujtë, përgatitu, lezo, mëso, bënu jaftë, ama, të dy lafe zdi mirenit, ki me mërët islamin, ja, ti ma shumë e dëmëton, ki me mërët hoxën tanë, ja, ti ma shumë e dëmëton, andaj, shuj, ndjeke, eqë pas ti, dhe mësë uvan avokati ti, asë më të si se s'ki nevoj, asë nuk ka ku një fardobije prej avokaturës tonë dhe që ti e